Sazangurin, i cili ishte vetëm disa javë përpara, 2-3 javë përpara në këtë studio, dhe tani rikthehet prapë për ta konsumuar edhe një herë gjithë situatë të koronavirusit. Duhet kujdes zonja Zotrinj që Sazani ka bërë një libër, Ledio nuk e di, besoj e ke marrë emailin e Sazanit Ledio, që ka kopertinën e librit, sepse s'mund ta kemi fizikisht, përballje me pandeminë. Libri më i fundit i Sazangurit, zonja Zotrinj, që ka bërë bashkë me 2 autorë të tjerë. Sazan në fakt, para se unë të bëj disa pyetje, të gjithë jemi kurioz ta dim Sazan, ja ku është kopertina e librit Sazanit përballje me pandeminë. Të gjithë jemi kurioz ta dim Sazanguri, ti je tmerrsisht aktiv në këto kohë kolerash, kolerash në thonjza, se është Covid në fakt, në faqen e Facebookut tënd Sazan, dhe un kam veçuar disa nga statuset e tua që kanë qenë bomba fare, por le ta fillojmë Sazan me atë që është më e forta, ose me atë që provokon më shumë dhe që bën zhurmë më shumë. Sazan Guri, ti flet për shumë aspekte të kësaj pandemie, por një nga gjërat që unë nuk e dija që ti vërtet do ishe kaq i apasionuar dhe do ta fokusoje vëmendjen tënde tek ky aspekt, ishte pikërisht frika e madhe Sazan që dhe ti vetë ke dhe që ju bën, se thuash dhe që e ndan me publikun në faqen tënde të Facebookut dhe në media si sot për shembull, këtu te zona lirë, lidhur me teknologjinë më të re 5G. Ti thua Sazan, kujdes, thua ti, po i bën thirrje të gjithëve, madje i ke shkruar më duket dhe letra Edi Ramës ose Ramsit, siç i themi në shkurt këtu në emision, lidhur me 5G-n. Ti thua Sazan Guri me pak fjalë, po e përmbledh se pastaj do ma shpjegosh ti, që kujdes, mos ju nënshtroni vaksinës, që do dalë një ditë, një vaksinë kundër Covidit, kundër koronavirusit, sepse do ju injektojnë thua ti një çip brenda në trup. Dhe ndërkohë këtë lidhe me 5G-n Sazan. A mund ta shpjegosh pse Sazan edhe ti e bërë pjesë e një grupi të madh njerëzish në gjithë botën në fakt që janë dyshues lidhur me masa që po merr, ose më mirë lidhur me gjithë këtë pandemi. Më dëgjon? Po tani po, me të dëgjova në përgjithësi. Mos. Juve më dëgjoni? Jo, unë të dëgjoj shumë mirë, po mos thuaj do ta përsëris nga e para, sepse atje është Jo, nuk ka nevojë, jo, të dëgjova e kapa, 99% të dëgjoj. 5G-ja. Vetëm që nuk e di nga i gjetë ata 2 autorët e tjerë, që aty një autor ke aty në atë libër. Jo, flas për librin tjetër, jo për të libër, ke bërë një libër tjetër ti ku ke 2 autorë të tjerë, nuk ka rëndësi, nuk u flisja për këtë. Ai është për tërmetat, s'ka problem. Për tërmetat. Tash lidhur me pyetjen që po mos shif ekranin, më shif veten tënde këtu përballë, Sazan, mos shikoj ekranin. Të shoh veten time, po në rregull. Të shikoj veten tënde që të dukesh që shef njerëzit përballë. Jepi Sazan. Po në rregull. Atëherë juve bët pyetje që çfarë lidhje ka koronavirusi apo vdekshmëria me 5G-n, a ndoshta jemi përfshirë në atë grupin e madh kundërshtues që ka prodhuar edhe shkencëtarët e botës, por edhe bile në Amerikë janë 410.000 firma të familjes Kennedy, të cilët bëjnë ato 4 kundërshti të mëdha. Kundërshtia e parë është kundërshtia e Bill Gatesit, le të themi. Kundërshtia e dytë është vendosja e çipit, kundërshtia e tretë është pranimi i vaksinës dhe kundërshtia e katërt është kombinimi që këto treja kanë me anë të 5G-s, me rrjetit 5G që quhet. Dhe në të kuptim edhe unë bëj pjesë në këtë grup, besoj që koronavirusi ose COVID-19 nuk është në atë shkallë që u paraqit, sidomos në 90% të shteteve të botës ai nuk u pa si grip i zakonshëm, sepse vdekjet që prodhoi ishin shumë herë më të vogla se sa vdekjet që ka prodhuar gripi sezonal. Për shembull një krahasim, gripi sezonal nga tetori deri në muajin mars ka prodhuar 650.000 vdekje në gjithë botën, ndërsa nga COVID-19 kemi rreth 200.000 apo 250.000 vdekje. Pra nuk ka arritur numri i kësaj që prodhon gripi sezonal. Ndërsa nuk ka raste që të ketë një marrëdhënie direkt midis COVID-19 edhe vdekjes pacientit. Nuk ka rast që ai të ketë vdekur vetëm nga COVID-19. Nuk është vërtetuar ende që në këta 250.000 vdekje në botë që të ketë ndodhur që një person i zakonshëm, normal, sëmurët nga COVID ose preket nga COVID-19 dhe ai vdesë në rrugën e tij të një sëmundjes, siç ishte rasti i kancerit që ju shpjeguat me doktorin e EGS. Pra nuk ka raste të tilla. Kështu që në të kuptim unë kam bërë një sot është gjendja, nuk është më gjendja është situatë civile tani. Situata është pas pandemike. Dhe zakonisht situatat pas pandemike, mjekësia e mbaroi rolin heroik të saj. Tani jemi në situatë që kryeministri mund të ketë komisione të mëdha të njerëzve
shumë disiplinor, ekonomistat të panumërt, inxhinierët të panumërt, psikolog etj. Sazan, dëgjoj, ti të përgjigjesh pyetjes, të lutem më shpjego, sepse kjo është çudia pra, që shumë njerëz nuk e kuptojnë. Pse e lidh me 5G-n? Po pra. Atëherë lidhet me 5G-n, sepse 5G-ja, qofse 4G-ja, është 2 herë gjysmë më e fuqishme se 3G-ja. Dhe 3G-ja është 2 herë më e fuqishme se 2G-ja. Pra, nëse 2G-ja ka 5 frekuenca dhe 4G-ja ka 50 frekuenca maksimale, ndërsa 5G-ja është nga 3 herë, 60 herë deri në 300 herë më e fuqishme se 4G-ja. Po çfarë ka me koronën? Pra, me anë të 5G-s, këta duan të komandojnë, është para njëri që është mjet ushtarak. 5G-ja është mjet që komandon ushtria. Me anë të 5G-s duhet dali ajo që qofse ti si qytetari nuk i bindesh vendosjes së çipit, atëherë ai do krijojë grupin e parë, që është grupi që punon në marrëdhënie zyrtare shtetërore, grupi i dytë janë grupi privat, të cilët ose grupi i sëmurë dhe i prekur nga Covid-19, për shembull në Greqi kryeministri tha që gjithë ata që u prekën nga Covid-19 do kenë një çip me vete. Pra 5G-ja është rrjeti që arrin të komandojë edhe çipin, po edhe sigurisht dhe informacionet e rënda, të mëdha, të shpejta. Pra një sekond, Sazan, një sekond. Pra nuk ka lidhje direkte thua ti, pra nuk është shkak pasor, pra nuk ka lidhje koronavirusi, pra virusi nuk ka lidhje fare me 5G-n, ti thua është alibi. Prit minutë. Është vërtetuar që të thash që Covid-19 nuk ka përhapje pandemike globale. More Sazan, më fal, e kuptuam këtë gjë. Pyetja ime vëlla që ta shpjegojmë për njerëzit është kjo. Ka përputhje pra, një minutë. E ta them Po jo, po unë s'po kuptoj. Cila është lidhja midis Covid-19-s edhe 5G-n, nuk e kuptoj dot. Atë po them. Pikërisht 5 rajonet, Wuhani, Lombardia, Madridi, New Yorku, këto i di saktë, nuk e di Londra, po edhe Londra ndoshta, këto përputhen me 2 gjëra të mëdha. Me hartën e ndotjes mjedisore dhe me hartën e rrjetit 5G-ve. Atëherë, përderisa numri i madh i vdekjeve në këto 5 rajone është ndodh pikërisht edhe për shkaqe se nuk ka një faktor, edhe 18 faktorë të tjerë, por këto 2 faktorë, harta e ndotjes në Milano, në Lombardi, prej 20 vjetësh, është shumë herë më e fuqishme se sa harta e ndotjes në Italinë e Jugut. Dhe jo vetëm kaq, po edhe 5G-ja. Atëherë kur i përputh këto hartat, mbi vendosjen njëra mbi tjetrën, atëherë e marr faktor, ndoshta jo kryesor, po e marr faktor. Pra një sekond, Sazan, një sekond, ta bëjmë bisedë që ta kuptojnë njerëzit, se ndryshe nuk kuptojnë. Pra, ti po më thua, ti po na thua, që edhe për shkak të 5G-s, pra 5G-ja ka provokuar vdekjen e njerëzve nga koronavirusi, apo me anë, pra, apo, më fal një sekond, apo koronavirusi, pra pandemia, po shërben si alibi për instalimin e 5G-s. Këtë do të kuptoj unë pra. Okej, bravo. Edhe njërë. Jo edhe njërë. Rjeti 5G-i, si kundër dhe 4G-ja, kanë ndikim termik, apo edhe jo termik. Jo termik do të thotë që ti mund t'jesh afër antenës së rjetit 5G. Kjo është ndikim jo termik. Ndikimi termik, imagjinoj një furrë mikrovalë që ke në shtëpi, e cila nuk është gjella, nuk ngrohet si soba nga jashtë. Po kjo mikrovalë e ngro me anë fuqisë frekuenciale, që është mikro milimetrike, është afër rrezeve atë që shpjegoi doktori, që me anë të rrezeve X, që është 10 fuqi minus 16, e disa është 5G-ja, 10 fuqi minus 10. Pra, edhe pak e ndan 5G-n si frekuencë, si tëndësi energjie, nga rrezja X që është ionizuese që shkatron. Rrezja ionizuese shkatron në vend. Prandaj dhe doktorët rrinë në një dhomë tjetër, veshin plume të tjera. Nësa 5G, sigurisht, është jo ionizuese, nuk të shkatron vend, por ballafaqimi me të për një kohë më të gjatë, për një ekspozim më të gjatë, apo edhe në laksi, po edhe në distancë caktuar, por që ka proces termik, sepse vetë ajo mikrovala bën proces termik që e ngroj gjallën nga brenda. Pra, edhe ajo e ngroj trupin, apo atëherë ço thotë që 5G-ja bën të mundur që pjesa të caktuar të mureve të enëve të gjakut nga ushqyerja, tash e ke marr Covidin për shkak të një shëndetlik. E ke marrë Covidin për shkak se Covidi shkon ke gjithë, qofse ke 2 persona të identifikuar me test Covid,
janë 8 vjet të tjerë që e kanë në trup, por që nuk reflektojnë asimptomatik. E kuptova këtë. Persona, 45 deri në 80 prej tyre lëvizin që të lirshëm e kanë, por nuk e reflektojnë. Që do të thotë, ta 2 persona kur e marrin, çnot me 5G, që 5G-ja bën të mundur shkëputjen e shumë e mikroelemente, e mikrotrombocideve, e embolave, mikroembole, nga muret e ende gjakut, dhe kur mushkëria kërkon ndihmë nga zëmra, nga qarkullimi i gjakut, nuk i çon dot, i çon gjak me mbetje, i çon gjak me ato që shkëputi 5G-ja. Pra 5G-ja është një shkak tjetër që krijon një lloj procesi termik në qarkullimin e gjakut, krijon mbetje embole, mikroembole, trombocide, të cilat lëvizin tek një njerëz që është me pacient hipertensioni, pacient diabetik. Pra, gjithmonë ka ndodhur që Covidi është shoqëruar me pacient me 2-3 sëmundje. Po është 5G-ja që bën pikërisht këtë lloj shkëputje në muret e gjakut të mbetjeve për shëndetlikët apo me sëmundje bashkëshoqëruese. Pra, neve na duhet si inxhiniera një koncept mjekësor për të bërë konceptin mjedisor ose konceptin inxhinierik. Pra, në këtë tim 5G-ja është shkak, prandaj edhe nuk është asi që harta e tyre mbi vendoset mbi hartën e vdekshmërisë. Po mirë, Sazan, jam dakord, okay. Po me çipin, cila është lidhja e çipit tani? Se është dhe çipi, ti e bëre çipin dhe ke bërë si sanduiç midis 5G-s edhe vaksinës. Po ky çip. Ki parasysh që deri më sot vaksinat kanë qenë vakcina me zhiv. Dhe po ti vësh reti numrin e sëmundjeve, numrin e fëmijëve autik, numrin e fëmijëve me polimelit, numrin e njerëzve janë pikërisht sepse janë 17 vaksinat detyruara në Itali. Ndërkohë që Suedia ka 1 vaksinë detyruar. Që thotë që vaksinat e detyruara, 4 prej tyre vaksinave u bën në muajin tetor, nëntor, dhjetor në Itali. Dhe asnjëri nuk e di që këto vaksinat, të cilat ishin si gjetje për në shtetet urbane, për qytetet urbane, mund të jenë dhe shkak i këtij Covidit të lartë në vdekje. Qipi. E thyen nga vaksina me përmbajtje zhive brenda, e thyen në vaksina gjoja ekologjike, të cilat dhe ato solën në Japoni dëme ansore. Pra, unë besoj që vaksina më e mirë e njeriut, nga zërin është vaksina që prodhon trupi vet. Dhe unë jam i bindur dhe jam kundër sepse nuk ka ndodhur që për një virus deri më sot të prodhohet vaksina. Pse? Sepse në qofse baktereve ju gjendet prindi, vaksina nuk ka prind, nuk ka pacient zero. E vërtetë është. Nuk e di njeri cili është pacienti që e merr nga lakuriçi natë dhe zëm se nuk është laboratorik. E çoj ke pangolini, pastaj nga pangolini vate ke njeriu. Cili është ky pangolin apo ky lakuriç? Nuk gjendet kur. Cili është ai që çoj hipsin nga majmuni ke njeriu? Nuk gjendet kur. Cili është ai që çoj ebolën? Nuk gjendet kur. Prandaj ta thon që na duhet lere këto gjeprat do bëhet për 2 muaj, për 6 muaj. Vaksina dhe në rastin më të mirë do bëhet për 6 vjet. Dhe kur të bëhet, do jetë që mund të sistemojë diçka ke njeriu, 80% do jetë rasti më i mirë dhe best vaccine mund të arrijë 80% të rezultatit. Një sekond. Të provokoj. Sazan, okay, një sekond tani. Sazan, ti besoj flet anglisht dhe kupton anglishtin apo jo? Po, patjetër. Ata një sekond se jam tani kurios ta di. Çmendim ka, është dakord me ty Jarl Princi Libofshes, Jarl Aleksandr Bazi. Ta them këtë mendim që ta them këtë mendim e mbaroj bë çfarë duash. Që vaksina po jo një sekond. Jo ta them këtë mendim të fundit. Po jo të fundit më pse? Thonë që e kanë hequr, po kur ka një listë atje, kjo vaksinë e ka me 40 ku shumica janë metale të rënda. Dhe këto metale të rënda komandohen nga 5G-ja. E kuptuam. Tani, Sazan, një sekond, tani do më thuar dhe për qipin, po para se më flasë për qipin, qa është kjo qipi që... Janë të lidhura për idhe. Vaksina, qipi, Gatesi dhe 5G janë të lidhura, nuk janë të shkëputa njëra nga tjetra. Por qipi përse duhet? Po qipi përse duhet qipi? Po përse duhet qipi? Urdo? Përse duhet që me vaksinës si futi dhe qipi njeriut brenda? Po pra, po qipja është një lloj lende që vihet në këtë pozicion të dorës, dhe qipi ka kobalt, ka metal të rënda, dhe është komanduar pra njeriu që kundërshton qeverinë. Ai njeriu kthehet tash në një sklav, njeriu që kundërshton, që bën Pra Sazan, i bie që ky të jetë një plan ogurzi botror apo një komplot botror që e vendosin disa njerëz. A e pe provën në Australi ti? Prova në Australi të tregon që shumica në Zeland, nuk e di dëgjojmë, në Zeland nuk eci prova e qipit në Zeland. Në Australi kërkojnë që po vajti 40% që ta pranojnë kërkesën që lëryn këtë detat e njeriut,
Atëherë vjet qipi, me 40% e kontrollon ku je ti, ku jam unë, çfarë bën ti, çfarë bën etj. Pra, është lënda që vihet dhe komandohet pikërisht me anë të frekuencës së rrjetit 5G. Pra, është e lidhur vaksina, qipi, rrjeti 5G apo dhe kundërshtia kati që është ai që e prodhon këto gjëra, ata janë të lidhura këto. Ramsi nuk e pranon këtë gjë. Ramsi bile tallet me këto lloj tezash që me këto lloj. Atëherë fundi. Pse atëherë kemi 3 ngjarje të mëdha? Kemi 3 ngjarje të mëdha. Kemi shtimin e rasteve, ndryrën në kodin penal, ku personi që ngjit Covidin ke tjetri dënohet deri në 8 vjet. Pra u penalizua, u ashtësua më fort ligji penal. Pikërisht për ngjitjen e sëmundjeve të tilla. Hoqëm dorë nga mbrojtja e të drejtave të njeriut. 2, dhe Shqipëria është zgjedhur vend për prova. Shqipëria është zgjedhur nga OBSH-ja. Po është konfirmuar? Është konfirmuar kjo? Si vendi laborator për komunizmin, tash zgjedhemi për provat e OBSH-s. O dëgjoj, Nuk jam atë pse u bën këto 3 gjëra? Heqje dorë nga mbrojtja e të drejtave ndërkombëtare të njeriut, dhe e dyta ta thash, ndryrje në kodin penal duke ashtësuar ligjin për rastin që ti ngjit sëmundje me dashje pa dashje, dhe treta që je zgjedhur laborator. Urdhë tash forca duhesh. Po pse e dëgjoj, është e sigurt kjo që Shqipëria është zgjedhur eksperiment? Si vend eksperiment? Po i kemë gjitha që thon media. Po vetëm Shqipëria është zgjedhur në eksperiment, është e pamundshme të zgjedhë vetëm Shqipëria. Jo, si eksperiment, si rasti i parë, si vendi i parë, sepse janë më të bindur se etj. Pra nuk po i futem këtu gjë, por është këto 3 ngjarje dhe ka të kundërshtit e mëdha. Pra, ka të kundërshtit Bill Gates, chip, vaksinë edhe rrjet 5G lidhet me 3 pikërisht heqje dorë nga mbrojtja e drejtave të njeriut. E qartë. Është kodi penal dhe e treta është këtë që tashim larg. Sazani, dhe rikthehemi në këtë lidhje direkte në këtë pjesë të fundit të emisionit me Aleksandr de Bazvil, Jarl Ale de Bazvil, Princin Ale de Bazvil, së bashku me Genardin që do mbyllim emisionin dhe me Sonidën. Po Genardi do ndihmoj tani të bëj përkthimin e Princit. Ara, Princ, ne do flasim tani për legalizimin e kanabisit dhe për amnistin fiskale. 2 gjëra cilat, 2 çështje cilat i ke thënë shumë kohë përpara në këtë studio. Ramsi, kryeministri, domethënë, i rimori vetëm pak ditë më parë, ka folur për amnistin fiskale që kaluan ligjin e të gjitha këto, ka folur në këtë studio për legalizimin e kanabisit mjekësor, ka thënë Ramsi, ka thënë mjekësor. Tani, Princ, para se të ja fjalën, Ledjo ka një moment, kemi një moment kur Princi ka qenë këtë studio, nuk e di, në vitin 2019, në 3 maj, një vit më parë, ja çka thënë Princi i Aleksandr de Bazvil në këtë studio, dëgjoni. Ledjo ka një përmbledhje të vogël. Ja dëgjoni. Keni shpallur këtë plan, si quani ju plani për legalizimin e hashashit dhe përdorimin në të mirë, thonë ju, të ekonomisë së vendit, ju synoni ta ktheni Shqipërinë në shtetin kryesor në botë për kultivimin e hashashit. My explanation is going to be really easy. Based on the report of the World Health Organization Nation, legalize the cannabis will provide an opportunity for Albania to gross $20 billion and create 350,000 employment. Keni shpallur. Pra, ishte vetëm për të kujtuar që Princi ka qenë në studio në 3 maj të vitit 2019, i bie fiks një vit përpara. Atëherë, Princ, si shpjegohet Edi Rama ose Ramsi, siç kanë filluar tani të thonë gjerësisht, e kemi hapur në këtë emision Ramsi dhe më së duket ka mbetur kjo gjë, sepse Spiropari nuk mendon se do përhapet ky term, por një bindur që ka filluar tashmë në gjithandej rrjetet sociale dhe nga memet që bëhen. Princ, të lutem më thuaj, Edi Rama se thuash ti ka vjedhur ty këto dy se thuash ide që ke hedhur në këtë studio apo jo? Apo I ka pas dhe ai? Prince Alexander, is Edi Rama correct in the 2 ideas that you have previously shared with us in this Zone Deer studio, in this studio with us a few years ago, as we show the excerpt from the previous interview with you, and so Edi Rama probably has taken these 2 ideas from you, and he wants to legalize cannabis now, according to what you shared previously, and the fiscal amnesty. These are 2 ideas that you gave originally. You are the original ideator of these ideas. That's I think first, like the prime minister, is like freaking out because he's ending his term as prime minister.
you know that basically he was not reconduct, as a prime minister. He has a lot of problem with justice, around the world, because a lot of problems, he's getting a lot of problem. Me sa duket për kryeministri Edi Rama ka ca probleme tani, sepse ai po i vjen në fund i zgjedhjet, po vjen zgjedhjet e reja dhe ka probleme me drejtsinë, edhe e përdor pak ka përdor në formë triki. Triki do thotë në formë në formë jo të drejtë për drejtë, por në mënyrë mashtruese. Ka përdorur si trick or treat do thotë domethënë që si të ta hedhi. Si Now he's coming back to my proposal that I offer him, with US administration to make the two important level for Albania. It was the mea culpa on the different, sector and department of the laundering money and the tax evasion and the cannabis. I think, sorry, Prince. And so, tani Edi Rama ka ardhur te kjo pjesë, domethënë që në atë që ne bëm me administratën amerikane, dy detë mia që ndava nga raporti i administratës amerikane që të bëjë një mia culpa domethënë të fali amnesti të taks evazionit fiskal, dhe të pronës të evazionit fiskal dhe gjithashtu edhe të kanabisit. I think when the boat is falling down, in the crabs, the guy trying, to get, in the lead, but it's I would say it's a little bit, too late or over, because no matter what, he has to pay for his crime. Tani në fund të fundit thotë është si puna e atij djalit, thotë që ka ardhur, do të jetë në udhëheqje të gjërave të situatës, ose do të jetë në udhëheqje të ideve, por është pak vonë, është i vonuar, nuk është më ai djali i partizan, domethënë që del me idetë, është i vonuar sepse tani krimi edhe ka bërë punën e vet, edhe krimi ka bërë punën e vet. And you cannot fight during 5 years the people who's making cannabis, and after tell them in the end of your mandate I'm gonna legalize the cannabis. It's a little bit tricky. Është pak hileqar në këtë rast. Është pak hileqar sepse ai nuk mund të bëjë këtë gjë që ka luftuar kanabisin për 5 vitet e para, 2 deri 5 vitet e para, dhe pastaj mbas 5 vitesh i thot njerëzit tani do ta legalizoj kanabisin. Do më erdhi një ide e re që të legalizoj kanabisin, mbasi ka luftuar ata. Kjo është një mashtrim ose është një mënyrë hileqare. Po, një sekond, Gerard, thuaj pak Princit. Princ, Ramsi nuk flet për legalizim të kanabisit, në përgjithësi flet për legalizim të kanabisit mjekësor. Po, Prince, Ramsi is not talking about it, is not talking about the legalization of cannabis per se overall, but he's talking about the specific cannabis, medicinal cannabis. That's what he wants to legalize. Medicinal. Yeah, but basically today mostly worldwide has been legalized the cannabis therapeutic, with all the lab around the world. This is stupid. And one more time, what does this mean? Because until he worked with U.S. administration to do so, is one more time just jumping on one task that he has no value and no mandate to do so, because one more time he's doing it in the end of his mandate to be re-elected. We are not such a fool. Kjo e bën në fund të mandatit, që të rizgjidhet përsëri thotë. Besimi ka që budallepsur sepse do ta kishte bërë më përpara në lidhje me mandatin që kishte edhe me në ujdi, të binte në ujdi ose në një koordinim të punës me Shtetet Bashkuara të Amerikës me administratën. Do të binte në administratën. Dhe për sa i përket kanabisit thotë, të gjithë kur nënkuptojnë që kanabisi që legalizohet është kanabisi medicinal ose kurativ ose terapeutik. Nuk është medicinal, nuk është gjithë kanabisin përgjithësi. Megjithëse kjo është një budallik thotë sepse
për veçantinë e llojit kanabis që duhet legalizohet, duhet binde në ujtim me administratën e Shtetit Bashkuar të Amerikës. I cannot trust this guy. He don't know how to manage his government. He don't manage your committee. He don't manage commission. He don't manage anything. He don't manage the country. He don't give any work for his workers. That's why, basically most of the people leave the country. So I think, he's maybe a great artist painter or maybe a movie director or actress, but leave this mandate, and we say bye to you for your next experiences, and let us, handle, the things that you cannot handle by yourself. Qa thot Genar? Praktikisht thot që duhet ta lë këtë mandat, thotë ti themi goodbye, ti themi mirupafshim, ti thot mirupafshim popullit edhe mandatit. Po ja një sekond thoj. Rizgjedhet përsëri sepse thot ai nuk mund të menaxhojë asgjë. Ky djalë thot ky njeri, ky person, ka fjalë për kryeministrin, për Edi Ramën, Ramsit. Thot ky person thot nuk mund të menaxhojë asnjë komision, asnjë parlament, asnjë qeveri, asnjë mënyrë menaxhimi, është shumë dobët në menaxhim thotë situatës, aq më pak ose aq më shumë, të themi që të mund të menaxhojë edhe shtetin, vendin. Sepse ka rënë komplet në gjitha fushat e tij, ka dështuar në menaxhimin e vendit komplet. It's maybe for him better to live with freedom than to live with like a Mussolini. Është më mirë që ai të largohet e të ketë lirinë si liri, të ruaj liritë pra pa uzurpuar liritë personale, sesa të largohet si Mussolini, si u vra Mussolini ose si u largua Mussolini. Po, tani një sekond. Dakor, ky është mendimi i opinioni i Princit Aleksandr de Bazil, po unë mendoj fikse kundër të një, vetëm që ai s'do largohet, pa ai do bëhet dhe më i fuqishëm, aq tepër pas asaj pandemie që ka në favor them unë, shpjegoja Genard Princit, dhe unë mendoj që vitin tjetër që se kjo pandemi do vazhdoj me val, pra do ulet pak, pastaj do ringrihet, pastaj do iki, pastaj do rikthehet prap, as zgjedhjet nuk do bëhen. Dhe që të mos bësh dyert për kthim Genard, thuaja vetëm këtë pjesë që ai do fuqizohet më shumë. Dhe e dyta që është më kryesor dhe Princi e di, sado që Princi se thuash ka dalë hapur kundër mënyrës së si qeverisë Ramsi, mendimi im, thuaj Princit, është që, jo vetëm mendimi im, kjo është vetëm mendimi im, është që deri në këto momente Ramsit ende nuk po i del dot një kundërshtar, qoftë ky individ apo qoftë populli, për të bërë të mundur këtë lloj rotacioni paqësor. Pra në këto kushte, Ramsi po vazhdon të përfitojë me shumicë mbështetje të papar ndërkombëtare, dhe Princi e di këtë gjë, dhe unë pres një përgjigje nga Princi. Si ka mundësi që ky njeri që Princi e quan të paaft për të menaxhuar këtë katund, si ka mundësi ka kaq mbështetje të madhe, qoftë kjo nga amerikanë, nga pjesa zyrtare e amerikanëve, pra me britë ambasadës e këto të gjitha, dhe pastaj edhe nga pjesa tjetër e Europës. Si e shpjegon Princi këtë gjë? Prince Alexander, the situation is this. Arian Chani thinks that Ramsi or Prime Minister Edi Rama will become stronger by next year, by election time, because the situation with COVID-19 could be in waves. Maybe now we have a first wave of COVID-19, maybe we can have another wave in the future in September or October. And what Arian Chani is thinking, he says that probably he will profit from this situation. He will above the situation, and what he will do, he will eventually he will expunge the elections. There will be no election at all, but he will forcefully take the situation at hand and will be re-elected without elections. And the situation around the world with Americans and the Europeans is that they love him very much and they support him very much. And there is no one person to come against him, to come against Edi Rama and to be a leader and to steer this country against Edi Rama. There's no leader. But I'm saying, Alexander, I'm ready. I have a scouting ball, I have a Spartan ball, and I'm ready to challenge Edi Rama in a basketball game. One basketball game will be enough. One basketball game to 10 points. 10 points. Okay. Po këto do i thosh në shqip Genar, se kjo ishte pjesa jote.
Po pra, Që e ke ftuar në duel e basketball, po. Po e fitova basketball, o të më marrin punë, o të kej karigën fare, po e fitova basketball. Okay, so first, like, it's not true. US is not with Edirama. Europe is not with Edirama. That's a lie. That's a big lie. No one is with this guy. No one with Rama or Meta or whatsoever. They don't want these people Kush nuk anymore. është me Ilir Metën as me Ramën në këtë rast, po me Ramën nuk janë, thotë, është gënjeshtër se marrë që nuk e suportojnë fare. That's a lie. That's a lie. And I have proof, and I can show you the proof and everything. We have, you know, a proof, and we have like a proof against them. They have like the different things against them, you know, and they know about it. Of course, they don't want election because they know they can lose the election. That's for sure. Arsyeja është ata nuk duan fare zgjedhje, sepse e dinë që do t'i humbin zgjedhjet. Kjo është më e sigurta, kjo është gjëja më e sigurt që do ndodhi. Prandaj ai nuk do zgjedhje. But they have a problem, me. Po ka një problem, jam unë problemi, thot. Sa bukura, ku je qerë, ku je? Ku je qerë, hajde se në duhet fenomenali qerë tu, ku je, pse më ike? Këtu më duhet një gjikë nga qerë. Il est vraiment phénoménal. Princi, tani me qëra fjala, me që e ktheve në personale dhe the, jam unë problemi për Edi Ramën, pyetja ime është e thjesht, ti ke sa kohë, kjo ka ndodhur para pandemisë, në fakt, ke sa kohë, Princi, që nuk i kemë lidhje të forta me Shqipërinë, sepse u bë publik tashmë lajmi, nuk po them në sekret që ti nuk je më me Eglën apo jo, me Egla Argjin, më duke se jeni divorcuar, jeni ndarë, madje në media Egla ka vënë dhe një intervistë, ti ke qenë shqetësuar, ke folur dhe ti, nuk jeni më bashkë, jetoni më bashkë, ti bile jenë më shumë në Paris, sepse nuk ke ndonjë arsye të madhe për që në Shqipëri, nuk e di tani si vete puna me Çunin, me djalin Aleksandër, kështu që normalisht Edi Rama ose Ramsi, shkurt, nuk të ka dhe aq problem, tani aq më tepër që ti nuk je më në Shqipëri, Prince. Prince Alexander, the problem is now that Edi Rama doesn't see you as a true challenger, because if you'll be a true challenger to Edi Rama, you are now living in Paris and you have had some problems, family problems. You recently have been divorced with Egla Harji, and media has also shown some photos and some interviews with her and you in Paris. And probably you are not a factor anymore in Albania, not a strong factor as you used to be before. What is your opinion on it? So, first of all, I never been married. Së pari thot, su martova asnjëherë me Egla, thot. Jo, atëherë ishte lapsus nga ana ime, nuk ishte martesë zyrtare, po jetonin bashkë, kanë dhe një fëmijë bashkë. Tani s'janë më. It's a lapsus. It's a mistake from my part. You used to live with her together, but you are not married. No, I always been living alone. And you have a child together with her. Yeah. Po are vetëm thot gjithmonë, thot. Of course. There is no problem about that, you know. Look, my family making politics for 2,000 years. Familja ime thot, rrjedha familjare, trungu familjar ka bërë politikë për 2000 vjet, thot. Ja, do t'rregojmë tani familjen e. And we were king of Albania, you know, before Edi Rama even exists, you know. Përpara se të ekzistonte Edi Rama, ne kemi qenë mbretërit e Shqipërisë përpara ekzistencës së Edi Ramës. Po, Genard, duhet ta kujtoj pak Princit, do ta kujtoj pak pikërisht, sepse publiku ndoshta e haron. Cila është lidhja e ti me Shqipërinë? Pra, kush janë pasardhësit e ti? Mund ta shpjegoj pak shkurtimisht. What is your connection with Albania? What are your ascenders or descendants? The king of Albania, Karl of Anjou, in 1272 was the first king of Albania. That was my ancestor. 1272 thot komandant Anjou thot ka qenë mbreti i parë i Shqipërisë. He's the first king of Albania. You know, and that was my direct descendant. And I'm not talking about Alexander the Great, of course. Unë thot, kam qenë pasardhës i këtij mbreti, thot, përpara, thot, dhe unë nuk jam mbreti si Aleksandri i Madh, thot, mos më gatroni me Aleksandrin e Madh Maqedonisë, me të kuptime ka. Qartë. So if we want, you know, to talk about it, it's not a problem. But you know, I told you, you know, Chani, you know, if Rama want to fight with me, I have no problem. I will beat this little guy, you know.
as you know, I've been like in a many wars, you know, so it's no problem for me, you know, to fight him in front of everybody in a place Cannebec, you know. I'm waiting for him. Çfarë thot? Po prit Ramo thotë që të luftoj në luftë me të, të luftoj me të, thotë sepse unë jam mësuar me luftra të vogla, me luftra me beteja të vogla, gjithandej thotë. Dhe unë vi nga Anxhut që ka familja Anxhut. Anxhu, po, Charles Anxhu, po. Pa Anxhut, po, se këtë tha Anxhut ta çpari, po. I'm waiting to beat him. Jam gati ta mund atë thotë, jam gati ta mund Ramo. Po nuk I del në duel Rama, But Rama doesn't come in a duel, not in duel. Nuk del në duel. Yeah, because he's scared. You know, he's scared about everything. You know, I mean, I don't play with kids. You know, I don't play with kids. And US don't play with kids. You know, and Europe don't play with kids. You know, these guys have to get away. Nuk luajnë me fëmijë thotë, nuk luajnë me kalamaj thotë. Po atëre çka që merret me Ramsin për tani Gjenar? Të lutem thuaj Princit, çfarë pse ka marrë kaq inat Ramsin? Then why are you fighting Ramsi so strong? Edi Rama so strong. Why have you so strong anger about Ramsi? So strong, but he's not, you know, he's not even going out from his house, you know, alone. You know, he's not strong. He's a little bit bitch. Po çfarë thumë vlla thotë, si po e luftoj kaq fort thotë. Ai s'po del dot nga shtëpia thotë. Ai është si një kalamaj I vogël. E kuptova, po mos I përkthet gjitha fjalët në ekran sepse e kuptova çfarë tha në fund. Po duket që ka një mllef Princi ka një mllef me Ramsin ton. But Prince Alexander, it looks like you have some anger with Ramsi, some anger. No, I have anger about people who don't respect laws and regulation and still. Unë kam një natë thot, ose kam një natë ose një zemrim thot, me ata njerëz thot që nuk respektojnë rregullat dhe ligjet dhe që vjedhin thot, që vjedhin shumë thot, vjedhin shumë. A leader live for his people. Is a devotion. You don't live for yourself. Udhëheqësi jeton për njerëzit e vet thot. Udhëheqësi jeton për popullin e vet. Është një devocion thot, një devocion. It's really you live for your people, and you know it's really difficult. You know, I've been like, you know, listening and learning a lot before to think about it. You know, you have to be well prepared to live for your people, to live for it. You know, you need to learn and to really be well prepared, because after you have no life, forget about your life. Don't think about money and power and everything. You live for the people. Çfarë thotë Gjenar? Nuk duhet mendosh lideri I vërtet thot, nuk duhet mendoj për fuqinë, për pushtetin, për para thot, për para dhe pushtet thot. Lideri I vërtet duhet mendoj për popullin e vet, duhet jetoj për popullin e vet. Jeton dhe udhëheq popullin e vet me gjithçka që ka, domethënë, me gjithçka, dhe nuk mendon vetëm për veten e vet thot. Qatë, po dakord, të janë gjitha fjalë kështu në parim, jemi dakord gjitha, po në fakt në realitet ndodh komplet ndryshe, dhe jo vetëm në Shqipëri, po gjithandej. In principle we're okay, in principle we agree with you, but the reality shows different. No, the reality always shows the same thing, and it will be a before and after virus, and the virus is an opportunity for taking over. And what you have to understand, this virus is an opportunity to take over and to change everything and to clean up. Çfarë thot Gjenar? Jo, realiteti ndryshon si përpara dhe si nga para tani mbrapa virusit, ose është një. Mos na iku Gjenar dilet jo. Shisi qesh Aleksandri sa I lezetshëm. Mos na iku Gjenardi. Na iku Gjenardi mos. Ne ngeci zumi Gjenardi se po ka nga që ka shumë kohë dhe normalisht thot ndërpritet ajo. A le të jam duke se ka një moment që mbyllet kjo. Po, do ta ketë marrë dikush në telefon Gjenardi me shumë mundësi. Mos. Si t'ja bëjmë? Ale. Oui. Alors, je vais te laisser. Je te remercie beaucoup là de cette intervention que tu as fait live. Je te remercie aussi moi Arian. Et dis-moi, est-ce que po I them që e falenderoj shumë që bëri të ndryrje live në emision. Dis-moi Alexandre, est-ce que tu vas revenir en Albanie ou pas? Bien sûr, je suis rentré à Paris simplement pour des rendez-vous. Je suis rentré ici que pour des meetings, etc. C'était parce que je suis rentré parce que les US m'ont fait rentrer ici.
Mais je ne suis pas que à Paris, j'étais à différents endroits. Je ne peux pas t'en parler comme ça, mais j'ai été à différents endroits, etc. Et voilà, mais je suis rentré que pour le travail. Po I them do kthehesh në Shqipëri apo jo, më thotë do them patjetër, kam disa ditë që kam marrë në Paris, se kam marrë për disa takime e sa gjëra. Avant de nous quitter, Alexandre, je vais te dire une chose. Para se të ndahemi, I them një, po dua t'i kujtoj në fakt diçka. Alexandre, si tu veux vraiment faire face à cette situation en Albanie et créer ton propre, je veux dire, faire revenir ton propre royaume là, en Albanie, tu dois premièrement apprendre l'albanais et deuxièmement faire traduire ton truc là, ton livre, My Je l'ai Duty. fait. Je l'ai fait. Tu l'as déjà traduit? Oui. I them që para se të vinë në Shqipëri dhe t'i bëj opozitë çdo lloj qeverie, jo vetëm Ramsit, nëse do të rikthehet të marrë fronin mbretëror në Shqipëri, me që thotë se është pretendent për fronin në Shqipëri dhe është një nga pasardhësit e mbretit e një prej mbretërve francezë që ka qenë mbret i Shqipërisë dikur. Atëherë duhet të mësoj shqipen një dhe duhet të përkthej librin që ka bërë, detyra ime, My Duty, duhet të përkthej dhe librin në shqip. Libri thotë e kam përkthyer, ndërkohë që për shqip s'kam mësuar akoma. Oui, mais l'albanais, tu l'as pas encore appris. Non, j'ai pas encore appris parce que j'ai pas eu le temps et que j'ai travaillé avec les Nations Unies. Par contre, sur l'Albanie et sur les Balkans et sur la fédération albanaise et sur la fédération balkanique, j'ai eu des rendez-vous avec la Croatie, la Serbie, la Bosnie, etc. Tu sais, le travail que j'ai fait avec les Nations Unies par rapport à l'Albanie, c'est énorme. D'avoir des moyens, d'avoir l'argent. Nuk kam pas kohë të mësoj shqiptën, sepse kam qenë shumë I zënë thot me takime, thot ku kam qenë gjithandej thot Kombet e Bashkuara, në Kroaci, në Sloveni, në disa vende të rajonit. Jemi duke marrë me federatën, me një lloj federate, mais c'est quoi cette fédération là balkanique? Po flet për një federat konfederat balkanike. Oui. Ça a toujours été l'idée, le concept de l'idée d'une fédération balkanique. C'est pas nouveau. Ça a été depuis le 8e siècle. Që për shekullit të 8 thot është kjo ide thot e një konfederate balkanike. Dhe jam duke punuar për të, prandaj s'kam pas kohë. Oui, mais parallèlement, Alexandre, si tu veux vraiment te faire entendre en Albanie, il faut que tu apprennes l'albanais, quoi. Il faut que tu trouves le temps. Oui, mais tu sais, il faut que je parle croate aussi. Je suis avec les Croates, je suis aussi avec les Bosniaques, je suis aussi avec les Serbes, je suis aussi avec tout le monde. Je ne suis pas là. Là, je suis là aussi quand même pour faire, tu sais, pour créer de l'industrie, de l'emploi. Je ne suis pas là pour parler avec les gens, je suis là surtout pour créer de l'industrie, de l'emploi, du développement et du management. Quand j'arrive avec des sources d'argent de 100 millions, 1 milliard, 2 milliards, 3 milliards, c'est ça qui compte. C'est pas autre chose. Është I madh shumë. Di thot, po ndërkohë do të mësoj përveç shqipes edhe kroatisht, edhe rusisht, edhe shumë gjuhë të tjera thot, sepse normalisht pasi që e kuptuat, Aleksandri ka synime të mëdha, zotin nuk ka vetëm Shqipërinë, po bëhet fjalë për Konfederatë Ballkanike. Pra që do rikthehet një ditë mbretëria, do të jetë mbretëria një konfederatë të madhe ballkanike, si të parët e tij. Alexandre, merci beaucoup, hein. C'est à toi que je remercie. Et à bientôt. À bientôt. Merci. À très très vite. À très très vite. Avec des très bonnes nouvelles. Merci. Au revoir.